kryekomisioneri Lirian Celibashi në këto momente me njëherë pasi ka dalë nga qendra e votimit në Vorë, do të ketë një komunikim për gazetarët derisa të bëhet gati në lidhje me incidentin që ka ndodhur atje që në orën 10 mes zotit Noka përpashtu edhe incidente tjera dhe simpatizantëve të Partisë Socialiste. Po. Mirë, derisa të bëhet gati. Ka pasur ndërkohë paralelisht Lili të tjera problematika, fotografimet të votësh. Ka patur në Elbasan, në Tiranë, ka patur në disa qytete. Mirë, derisa të bëhet gati, ne mund të bëjmë ndoshta edhe një rikujtesë përsa i përket pjesëmarrjes. 23% Bëm një takim me Komisionin Zonal Zgjedhor këtu në Vorë për të parë më nga afër ecurinë e procesit të votimit në këtë bashki. Nga komunikimet që patëm me anëtarët e KZAZ-s, duket që procesi zgjedhor është duke shkuar mirë. Të paktën për aspektin e përdorimit të teknologjisë nuk ka patur asnjë problemi si për pajisjet e votimit dhe të numërimit elektronik, po ashtu dhe për pajisjet e identifikimit. Edhe në ato 2-3 qendra votimi që ne vizituam, konstatuam që nuk kishte asnjë problem. Shpresojmë që të vazhdoj kështu dhe për pjesën e mbetur të ditës dhe ky proces të përfundojë me sukses edhe këtu, sikurse edhe në gjithë qendrat e tjera të votimit në Republikë. Për deklaratave të Partisë Demokratike me zotin Noka dhe disa deputet të tjerë të Partisë Demokratike dhe akuza kundrejt komisionerëve, a është mundur të sqarohet kjo situatë nga çfarë komunikuat dhe me administratën zgjedhore në këtë KZZ? Po, e raportuan nëse mund të them kështu, edhe anëtarët e KZAZ-s këtë situatë. Nuk di të them për momentin se mbi ç'bazë ka ndodhur ai konflikt, por një gjë mund ta them me siguri që është më shumë dobi, e kuptoj edhe gjithë shqetësimin që mundet në një subjekt zgjedhor i caktuar të ketë për momente të caktuara të procesit zgjedhor, por është më me kuptim, më me dobi që përfaqësuesit politik t'i adresojnë këto shqetësime në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. E kuptoj që në njërë në terren situatat nuk janë dhe nuk mund të përcillen dhe kaq qetë sa ne mund t'i shikojmë nga tavolina e punës tonë, por e them me bindje këtë dhe kam këshill për të gjithë ata përfaqësues politik, po veçanërisht për kandidat për deputet, sa më larg qendrave të votimit. Nuk kanë asnjë mundësi praktike, fizike, ligjore për të kontribuar në mbarvajtjen e procesit. Dhe mund të qelloj jo pak herë që nisur dhe nga e mira angazhimi i tyre të prodhojë pasoja jo të mira për mbarvajtjen e procesit zgjedhor. E kam edhe nga pozita jo vetëm komisionerit shtetëror, por edhe në këshill miqësore për gjithë ata përfaqësues politik, të cilët në atë merakun e tyre të përligjur për mbarvajtjen e procesit zgjedhor, shpesh nuk e kuptojnë atë kufirin midis të drejtës tyre dhe disa përgjegjësive që kanë. Në komunikimet që ne kemi patur me përfaqësues të KQZ-s në terren, por dhe nga raportimet që marrin nga komisionerët e qendrave votimit, në përgjithësi procesi i votimit ka shkuar shumë mirë dhe ndonjëherë kur ka pasur një problem, prania e përfaqësuesve politik ka kontribuar për të kundërtën. Si shpjegohet vonesa prej më shumë se gjysmore në disa prej qendrave të votimit? Ku çaloi puna kryekomisioner në organizim që nuk u hapun në kohë, në orën 7 mëngjesit dhe raportohen dhe për disa problematika për sa i përket identifikimit biometrik me pajisjet? Është bërë testimi pajisjeve, ka pasur dhe një fond shtesë për mbarvajtjen e tyre. Çfarë po ndodh aktualisht? Nuk ka asnjë problem domethënë nuk kanë para të raportuara nga ana e operatorëve, mbikëqyrësve të operatorëve, por dhe nga komisionet e qendrave votimit apo dhe nga vëzhgues problematika në lidhje me përdorimin e pajisjes elektronike të identifikimit.
Problemet lidhen në disa raste me pamundësinë, se nuk do ta përkufizoj ndryshe, të disa operatorëve për ta vendosur pajisjen në punë. Po pajisjet në vetvete nuk kanë patur asnjë problem, në përjashtim të 2 qendrave votimit ku i kemi zvendësuar, është normal. Domethënë në 5225, 2 apo 3 pajisje të cilat mund mos funksionojnë, nuk e vënë në dyshim si thua eficiencën e këtij sistemi. Në disa qendra votimi në jug të Shqipërisë, në 4 qendra votimi nëse nuk gaboj, e kemi bërë këtë raportim në takimin që patëm me gazetarët, nuk janë paraqitur operatorët në qendra votimit, por në përgjithësi procesi i identifikimit elektronik ka shkuar edhe më mirë se 2021-shi, se nuk po e krahasoj me 2023-shin, sepse mund të ketë diskutime për këtë krahasim, por në raport me 2021-shin, procesi i identifikimit elektronik ka numër problematikash në mënyrë drastike më të ulët se i 2021-shit. Përsa i përket personave që u denoncuan nga media, dhe që u konfliktuan me zotin Flamur Luka, a janë përfaqësues të KQZ-s? U verifikuan? Me ato çfarë ne pam dhe u raportua, nuk ishin përfaqësues të KQZ-s, ishin qytetar, dhe me këtë rast kam edhe një thirrje për diqet ata votues të cilët pasi përfundojnë procesin e votimit nuk ka asnjë arsye që të rrinë në ambientet e qendrave. Çfarë masazh konkrete do të merren? Unë këtu kam një bedh dhe është Arlind Papa, staf i përkohshëm, këtu poshtë është dhe emri juaj. Atëherë, ky është qytetar, është vëzhgues, çfarë është? Mund ta verifikojmë? Bedh i lëshuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Këtë do ta verifikojmë, domethënë, nëse është bedh i lëshuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve apo është dikush që e ka falsifikuar. Nëse është i falsifikuar, cilat janë masat që do merren? Ka përgjegjësi penale për falsifikim të dokumentacionit zgjedhor për këdo. Domethënë ngelet për tu verifikuar. Por përgjithsisht ata të cilët janë të autorizuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve janë bërë me dije si emra KZAZ-ve, KZAZ-t ja kanë përcjellë komisioneve të qendrave votimit. Detyrimisht në ambientet e qendrës votimit dhe në ambientet e numërimit, vëzhguesit e akredituar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve kanë të drejtën për të qenë prezent si gjatë votimit ashtu dhe gjatë numërimit. Celibashi për të qartësuar qytetarët ishin qytetarë që janë qytetarë me të drejtë vote në këto qendra votimi? Të ta them dot se nuk e di, domethënë kanë qenë votues, ose verifikojmë dot se bie të pyesim të gjithë ata që kanë qenë aty dhe është një gjë që ne nuk mund ta bëjmë edhe pak e vështirë për të arritur një konkluzion për raste konkrete. Por e rëndësishme është që të kuptojnë mirë mesazhet si nga përfaqësuesit politik, po ashtu dhe nga vetë votuesit. Zoti Celibashi, sot priten edhe 2 ngarkesa të tjera me vota emigrantësh, me zarfe votimi. A mund na thoni një shifër se sa eksaktësisht për patur një pasqyrim se sa mund të shkojë numri në total? Për momentin nuk e kemi se sa është numri i dokumentacionit zgjedhor që do të mbri nga jashtë sot. Po besoj, gjykuar nga trendi shifrave, besoj që do të kalojmë mbi 200.000 në total numri i votuesve nga jashtë. Zoti Celibashi, teksa ne flasim vetëm pak metra për te jush është një kandidat Myslim Urizi. A është normale që të ketë prezencë kaq të shtuar të kandidatëve pranë qendrave të votimit? Sa po e thash, përfaqësuesit politik, kandidat për deputet nuk kanë asnjë arsye të përligjur për të qenë në ambientet e qendrave votimit. Dhe nësa shoh zoti Murizi nuk është në ambientet e qendrës votimit. Pranë qendrës së votimit, distanca do duhet ta masim është 150 metra apo jo. Por është e rëndësishme në ambientet e qendrave votimit nuk ka asnjë arsye të kuptohet, nuk ka asnjë arsye që kandidatët për deputet të jenë aty. Janë 2046 kandidatë për deputet, mendoni sikur gjithë secili prej tyre të shkojnë në qendrën e votimit. Është komplet pa sens. Në çdo pikpamje. Një vlerësim për sa i përket përqindjes së pjesëmarrjes deri më tani? Nuk di ta them këtë, bëni më mirë ju analizën se si është përqindja në këto zgjedhje me zgjedhjet e kaluara, por për ne është e rëndësishme që procesi është duke ecur mirë, nxisim gjithë qytetarët që të marrin pjesë në votime, pastaj